dalin blejnë lulet Holandës për miqit në varrezat e policëve të vrom e ju përqafin antarët e familjes kur vritën ata. Kryeministri do mu bo model politik i komandantit të policisë së Facebookut. Qysh është trahtu policia Kosovës të elshu Radoj Qiqin, krye kriminelin. Faleminderit, i nderuar kryetar, të nderuar deputet, qytetar nderum. Nuk e di nëse jeni të e pa, vërtet në pamjen në televizion që pozita për të satën herë e sabotën vetën. Kjo në demokraci, sidomos në demokracit parlamentare, është një farë vetër goditje, vetër rëzëm, edhe dorëzëm para vetë vetës. Sepse edhe po tjetë e vërteta që është duke përgadit një paket ligjore, amandamentim të ligjit për rrezikshmërinë, pagesën e rrezikshmërisë, sigurimin shëndetësor, sigurimin jetësor për policët. Kjo nuk është metoda, sepse janë metoda tulta që tri vite pas, kur një parti opozitare, që është pjesë e demokracisë, nëse do një qune të korruptum, nëse do një qune të kriminalizume, nëse do një lenja fojnë për gjithë shka, a më guzimin me ikë pe demokracisë nuk mundet me posë kërkush. Sidomos jo ata që kanë gjujt gaz lëtësjelës, e kanë godit shtetin me molotov, ka posë të vromë për kauzat rrenshme, dalin blejnë lulet Holandës për miqit në varrezat e policëve të vrom e ju përqafin antarët e familjes kur vritën ata, për poena politik e për fotografit Facebookut, po kur vjen puna për debat për mbajtësor demokratik për avancimin e pozitës së sektorit të sigurisë, nuk guxojnë me qenë këtu. Ta shpytja fundamentale është Mimoza Kusari të e bona i koordinim të radhës me Radoj Qiqin, edhe qysh ndodhi që Radoj Qiqi me 30, 60 edhe 90 cuba me depërtu atë rrëthimin e hekur të kryeministrit prej televizorit edhe prej Facebookut, që sot ata me qenë prap faktor e me i prit në ndryshimet e radhës kushtetuse. Edhe njerë po thonë, a është duhe koordinu dikush veprimin e radhës me Radoj Qiqin, apo qka është fjalla këtu? Sepse me shku me bo ftyrat e mërzituna në varrimet e policëve, për me dalë në Facebook edhe me marë për krahje, e mos me guxu me orë në parlament me diskutu për rrezikshmërin që kanë ata, për sigurimin jetësor që nuk e kanë ata, për ushtarët e FSK-s që janë kryet detyrës e në rrezik gjatë gjithë kohës, për zjarë fiks, për gjithë sektorin e sigurisë, unë nuk e kuptoj këtë varpunën. Për vetë se, është u tentu më u bo tash edhe një kauz tjetër e rrajshme. Hajdeni, rëdzone rezolutën e opozitës, edhe propozoni qka konkretisht që tri vjetin i kontu mendu për këtë punë. Që tri vite, qka o kontu mendu për policinë, për sektorin e sigurisë. A më milon ulset e zbrasta, muzoqin me morë me hek prej këtuhit, me këqyrë parlamentin prej televizionin dhe atje, është dështim i demokracisë. Përveç nëse vërtet jeni shumë të zonën të u koordinu me Radoj Qiqin që e keni lëshu me ikë prej Banskës. Hajdeni, spjegojeni parlamentit edhe qytetarëve të Kosovës qysh është trahtu policia Kosovës të elshu Radoj Qiqin, krye kriminelin, prej Banskës, me shku në Serbi, edhe ata me morë pytje si zotni, e këtu në Kosovë me krahasu Banskën me Kumanovën. Këshiltarët e kryeministrit thojnë që Banska edhe Kumanova e njësoj. Njerëz të tunë Kumanovi kanë vra, edhe i kanë dënu me burgim të përjetëshëm, ndërso na e lëshojmë, i thojmë policisë, njësi speciale, që duhet me lëshu 30, 60, 90, se duhet me pyt këtë ministrin e punëve të brendshme, so kanë qenë në fakt në Banska. Do të thotë, policia është e mirë veç kur vritët, kur na bojnë pojena politikë, veç kur i marrin fëmijët e tyre në krah mu fotografu para popullatës, apo policia
vërtet është sektori më i rëndësishëm i sigurisë në vendin tonë. Edhe arsyeja pse më ka përsëris disa herë këtë punën e kauzave të rrënshme është se kryeministri do më na u bë modeli i kauzave të rrënshme. Kryeministri do më bë model politik i komandantit të policisë së Facebookut. Nuk e ka gojlin e kësoj policisë për një me, e ka gojlin a është i funksionu ajo milicia e Facebookut atje. Rrjedhimisht, nuk ka ko edhe indalën këta jo existentët që të vinë parlament, debatojnë e diskutojnë njërë demokratike për çështjen e rezolutës që, besoj që rezoluta, jo që s'ka kur gjëtë keqe, rezoluta është shumë e mirë që ju ka sjell në kujtesë pas 3 viteve, edhe njëherë që ka nevoj që ato familje që humbin antarët e tyre në kryet detyrës të mos mbeten në mshirën e kërkujt, sepse ata nuk janë për mshirën, ata janë shërbim të vendit, si që kanë qenë dikur luftarët e ushtërisë lirimtarët Kosovës, e sot janë veteran, e kush qohën më nxez do me bo hajgare me pagesat e tyne, edhe me listat e tyne, sot ne dojmë me kriju qasi qasje ndaj policve e pjestarve të sektorit siguris që me keq përdor për pojena politik. Po thome edhe njerë, nuk ka fotografi ma turpshme se me po parlamentin zbrazë sot e mi po deputet e pozitës të i bo ftyrat e mërzituna në varrimet e policve. Nuk ka. Është poshtërsi e madhe me po me Fael Bajçinovcin në varrimin e Bunjokut e mos më konë sot me Fael Bajçinovci këtu. Nuk bën, nuk ka kuptim, nuk ka kuptim me shku edhe mi u dhonë dorën familjarëve të policëve të vrom e mi u shprej ngushëllime për derisa sot nuk jeni këtu me diskutu për fatin e tyne, për sigurinë e tyne, për të ardhmen e tyne, për fëmijët e atyre policëve. Po dëni milion të varun që ata gjithmonë me qenë objekti përfitimit politik kur ju bëni një gjest mshirë ndaj tyne. Jo, nuk bën kështu. Nuk është ky shteti i mshirës, i sadakas. Ky du të më konë shtet i integritetit edhe mirë njohes së kontributit të atyre që japin ndjersën edhe vullnetin edhe jetën e tyre për mbrojtjen, sigurin edhe zhvillimin e këti vendit. Ndryshe, pse du të më motivu dikush më bo polic, ose police? Pse? Për me prit më vro edhe me kojt dikush në ditën e varrimit. Kjo nuk është çfar shtetet edhe shoqënit e avancume bojnë. Me që kryeministri nuk është këtu, se është i zënë të mundu mi bo tribunat e stadiumeve me thirrë emrin e ti, pyetjen publike para krejt qytetarëve po e bëj edhe njëherë. Pse është tradhtu policia Kosovës edhe Lshu Radoqiqi, pasi që kryeministri ka dalë në media dhe ka thënë që Banjska ka qenë e rrëthume nga forcat policore të Kosovës. Kush ka dhënë urdhër që Radoqiqi me cubat e ti të ecin maleve të Kosovës e dalin Serbi pa asnjë therr në këmbë? Faleminderit.